është e rëndësishme të komentohet baza uh, legislacioni hmm. në fuqi, i cili e trajton këtë materje dhe e regulon qartë. Uh, po është e vërtet se për ngritjen e padis pranë gjënëdës, uh, është e kërkuar që Kosovë atjetë uh, antare e OKB-së gjë edhe cikël kytë të cilin uh, në rafshin diplomatik ndërkomtar e ndë Republika e Kosovës nuk e ka përmbyll dhe lidhur me këtë duhet pun. Mirë po, unë sho, sho dëshiroj të besoj në vullnetin e njerëzve profesionistë, si brenda ashtu dhe jashtë Kosovës, si vendet aleatet Kosovës, mm -hmm. që në kohën e duhur, pas përmbylljes mbyllje së ciklit diplomatik të njohjes subjektivitetit plot në dërkomtar të shtecisë Kosovës, të procedohet më tutje në domenin juridik. Uh, mirë po, është e rëndësishme të teksohet se statuti uh, parashikon që edhe entitetet janë ato të cilat mund të ngrisim padi para gjënëdës. Sure. Por është e rëndësishme të uh, sëqarohet se vendimet e gjënëdës nuk janë obligative, kanë karakter këshillë Në anën tjetër, Ne kemi edhe gjukatën penale ndërkomtare, gjukatën kriminale, penale ndërkomtare, në cilën po ashtu rastet mund të ngriten, mund të inicohen procedurë penale nga shtetet antare të OKB-s. Edhe këtu kemi pengesa kruciale në raport me Republikën e Kosovës. Në anën tjetër, prokuroria e cilave pranë pran gjukatës, ndër, gjukatës penale ndërkomtare, me veprimet hetimore të cilat i ka në dispozicion, edhe për mes parashtrimit të fakteve, si me thonë, të kalzimeve nga ana e paljeve, mund të marrë veprime hetimore në këtë drejtim. Por, mos të se gjithë kjo, ë, për te kampanjave politike, deklarimeve, konferencave për shtyp, kërkon me të vërtet qasje serioze, kërkon me të vërtet punë serioze në këtë drejtim. Uh, Unë e di se jenit njëftuar në literaturën uh, juridike, pasi që vetëm apostrofu me emrat përveçshëm këtu, është profesori i të drejtës uh, ndërkomtare penale zotri Ismet Salihu, mm -hmm. i cili me sa kam informacion ka përfundu edhe librin e ti, i cili Uh, meret me dokumentimin e faktimin e krimeve të cilat ka ndodhë në hapsiren uh, e Kosovës. Por për gjitha këto, unë pajtohem me uh, parafolësit e mi, se ne duhet fillimisht të filloj me kryimin e databazave, duhet filloj me kryimin sure. e një arhivi, sepse ne kemi dëshmitarë cilët uh, kanë qenë dhe dëshmitarë okularë, dhe kam pas fat kanë shpëtu nga më e keqja, mirë po ata me kalimin e viteve mund edhe të vdesin, që ka edhe ka ndodhë. Që do të thotë se të pak Republika e Kosovës të filloj me hapat um, embrional në këtë drejtim, të pak tënë duke intervistu, duke mbledh uh, prova, dushmir. duke mbledh dëshmi nga ata të cilët uh, janë gjallë dhe i kemi, i kemi ende në mesin tonë. Përveç aspektit në dërkomtar, është shumë e rëndësishme shkurtimisht të potencohet se edhe kodi penal, uh, si pjesë sa integrale konsideron, i konsideron edhe konventat e, e Gjenevës uh, dhe po ashtu pikresht me kapitull të veçant të kodit penal të Republikës e Kosovës trajtohet qështja e gjenocidit, mm -hmm. trajtohet qështja e krimeve kunder njerëzimit, dhe thot ne kemi edhe legislacionin vendor dhe së fundi ka rast praktik në gjukatën themelore të Prishtinës, këtu, departamenti special, ku gjithë puna është bë falë një avokatit i cili ka rritmi identifiku disa persona në njërën prej masakrës së njohur që ka ndohë në Kosovë, dhe kemi akë gjukime dënuse lidhur me këte. Do të thotë, Uh, po pa tjetër duhet jemi të pregaditur mirë në mënyrë që në rafshin dërkomtar të jemi, uh, të jemi serios Chort. dhe të kemi dosje të argumentuar mirë ndërsa uh, për gjitha këto mendoj se jemi vonu dhe ndoshta është koha e fundit që të vazhdojmë tutje. Ka posur sot një uh, reagim të Ministrisë të punëve të jashme të Serbisë dhe janë edhe, edhe dy tema tjera që ndërlidhen uh, me